I love you i bjen të dua, në anglisht për ta thëmë, që se kupton shqip. I love you. Kom dashni për ty ndjenja të mëdhaja. Ku janë ato ndjenja, o bab? Veç tirë të lori kafe, që aty me pi cigare, me bo muhabet me ty sa për prime. Me kalu ditën, pa shoh Zotin. Ua, nuk O është. gjithë jam shumë e ngarkuar dhe shumë e lodhur për këtë situatë, të betohem. Kua? Po, Të betohem. Po. As pianina ti për ty. As ty për ta. E, edhe ti veç thirr me pi kafe, me bo muhabet. Kush? Po, more, po, moj Valbon, po. Gjithsi, Jo, ba, s'bon këto filma. Nëse nuk më do njerë, unë nuk do të dua 10 herë. I bë gjoj, nuk je i vogël, ti ke bë gjëra të qarta, si që the. O, të qarta, Ti shumë të qarta. vërtet ke A gabime simpati që kanë për mua, ndodhë, ke ndjesi për mua, por unë nuk kam, inshallah vinë, duke pas situatat Po, ke më thënë, vlla. nuk të erdhën. Po, më vlla, Shumë e qartë. Pasha Zotin. Edhe jo. ky, tani, o t'japi drejtim, ky thot me të vetën i ka dhënë drejtim. Unë se kom marrë drejtim. Thot, mua më thot që të dua, të dua fort, je personi më i rëndësishëm këtu, të kam shumë xhan, Më i rëndësishëm, a? Po. Ah. Edhe shumë fjalë të tjera. Edhe ndërkohë mua më vjen gjithë shtëpia dhe më thot që ai po tallet me ty. Ju ka rrudh bilbili. Kom menu që me ty kur u bon, ju ka qu, po, ju ka rrudh. Këto budalliqe. Dhe këto budalliqe. Edhe realisht më kaloi shumë. Sa që betohem edhe sot edhe dje kam menu që të iki fare nga shtëpia. Me ik, pi murja. Le mërë.